Drejtori i zyrës së qeverisë së Serbisë për Kosovë dhe Metohi Petar Petković deklaroi se ne kur nuk kemi pasur sulme të tilla të sinkronizuara ndaj unitetit serb në Kosovë dhe Metohi, se ai ka frikë se do të kemi disa serb të kurtit në zgjedhjet e ardhshme lokale ku sulmi kryesor do të jetë ndaj unitetit serb. Në një intervistë për Veçerë në Novosti, Petković deklaroi derisa partitë shqiptare po bashkohen në mjediset serbe dhe dalin me kandidat të përbashkët, për herë të parë disa individ me emra dhe mbiemra serb po shfaqen në të njëjtën kohë në të cilët po ndajnë haptazi unitetin serb. Kur mbizotron uria për kultuken e krahasim me të mirën dhe interesin e përbashkët, ju merrni disa kandidat të pavarët, të cilët në fakt janë të pavarur nga populli i tyre dhe shteti i Serbisë dhe të varur nga autoritetet dhe politikanët e Prishtinës, kjo nuk ka sjell kurgjë të mirë për serbët, tha Petković. Ai theksoi se ajo pakisë nuk mund të anuloj rezultatet tona dhe se populli ynë mirë din kush ndërtoi shtëpi, apartamente, spitale dhe kopshte, hap vende të reja pune dhe kush u dha njerëzve ndihmë financiare prej 100 deri në 200 euro. Për Serbinë është interesi kryesor që të ruaj stabilitetin e rajon dhe orientimin e të gjitha vendeve në rajon drejt bashkëpunimit me intensiv në të gjitha fushët, tha ministri i punët të jashme i Serbisë Nikola Selaković në një intervist për Al-Ahram të përditshme me tiraj më të madhë në Egjipt. Selaković, i cili është për vizitë zyrtare në Egjipt, ka thënë në këtë intervist se nisma Ballkani i hapur synon të thelloj tregun ekonomik rajonal dhe të krijoj lëvizje të lira të njerëzve, mallra, shërbimeve dhe kapitalit. Ai deklaroi se Serbia dhe Egjipti aktualisht po hedhin themelet për bashkëpunimin e ardhshëm, për të cilën ai është i sigurt se ka një perspektivë të madhe. Kryetari i Kuvendit të Serbisë Ivica Dačić përsëriti se negociatat midis autoriteteve afgane dhe rebeleve u organizuan në Beograd, e cila i deklaroi sot se supozohet se ata janë talebanët. Dačić i tha TV-Njëshit se tri negociata të tilla u mbajtën në Beograd disa muaj më parë me ftesë të organizatës qeveritare nga Afganistani, Këshilli i Paqes, dhe se asnjë nga autoritetet serbe nuk ka marrë pjesë në këtë. Dači shtoi se me kërkesën e organizatës qeveritare afgane për të mbajtur një takim të tillë në Beograd, ai pyeti presidentin Vučić për këtë dhe ai e lejoi këtë. Sipas Dačić, është mirë për Serbinë që u organizua ky takim. Qytetarët e parë të Afganistanit pritën të mrinë në Shqipëri, së shpejti dhe avokati Altin Gogjaj paralajmëroi se qindra pedofil janë në mesin në mirave të tyre, sepse si shtot ata ka një tradit të abuzimit të femive, raporton reporteri. Një nga mira prej tyre, qindra prej tyre janë pedofil sepse është tradit e tyre, ata veshin djemet e vegjel si gradhe që kërcejnë dhe abuzojnë seksualisht me ta, tha Gogjaj. Një numër i refugjatësh afgan do të strehohet në Shqipëri dhe Kosovë për shkak të situatës në vendin e tyre ku talebanët kanë marrë pushtetin. Goran Bregović performoi mbrëmë në festivalin e birrës në Korçë para disa mijëra njerëzve dhe me masa të rrepta siguria, megjithse gasi i lotësjellsu hodh mbi auditoriumin në një moment koncerti nuk u ndërpre. Sipas medieve shqiptare, policia ndërhyri dhe arrestoi protestuesit dhe një fëmijë ishte mes të plagosurve nga gazi i lotësjellsu. Sot mediat në Shqipëri fajsuan kryeministin e Kosovës Albin Kurtin për incidentin me mbishkrimit se idiotët e Kurtit prishën festën dhe se mes të plagosur ishte edhe fëmijë që duhej të kërkonin ndihmë mjekësore. Një nga hitet që përkdheli publikun gjatë koncertit ishte Roka Mandolinën, raporton Klan Kosova, dhe siç raportojnë T7, këngëtarja vendosi të mbyllte koncertin me këngën Kalashnikov. Dega lëvizjes vetëvendosje nga Shqipëria sot hodhi poshtë lidhjen me incidentin dhe gazin lotësjes të hedhur në koncertin e djeshëm të Goran Bregovićit në Korçë, por kreu i kësaj organizate Bojken Abazi tha se ishte dakord me protestuesit. Abazi me ironi deklaroi se ishte një përgjigje që i dha kuptimin ngjarjes. Abazi përsëriti se Bregović nuk e njeh pavarësinë e Kosovës dhe se ai kur nuk e dënoi gjenocidin e Serbisë dhe se koncerti i tij nuk do të kishte kuptim pa gaz lotësjellës.
Ambasada Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë kërkoi nga qytetarët e Kosovës që të vaksinohen në mënyrë që të mposhtin COVID-19, transmeton Koha Ditore. Përmes rrjeteve sociale, ambasada njoftoi se Shtetet e Bashkuara do të dërgojnë mbi 700.000 doza të vaksinës në Kosovë. Dhurata popullit amerikan është donacioni më i madh për Kosovën i çdo vendi apo organizate, por vaksinat funksionojnë vetëm nëse individet vaksinohen, prandaj ju lutemi vaksinohuni për të mbrojtur veten, familjen tuaj dhe bashkësinë tuaj, se bashku mund të mposhtim COVID-19, thuat në njoftimin e ambasadës. 3 ditë më parë u dorëzua kontingjenti i parë i vaksinave 35.000 doza nga një total prej 700.000 që do të dërgohen. Sot ende moti do të jetë kryesisht me diell dhe ngrohtë dhe pasdite në mbrëmje dhe gjatnase priten rreshje shiu dhe stuhi mbrin nga veriu dhe perëndimi. Temperatura më ulët e ditës do të jetë nga 11 deri në 20, kurse ajo më e larta nga 29 deri në 35 gradë Celsius.